Leximi i Unë Gjillit Shenjtë sipas Lukës. Ndër ato ditë, Maria u nis me nxitim për krahinën malore në një qytet të Judesë. Ajo hyri në shtëpinë e Zakarisë dhe e përshëndeti Elizabetën. Thashti, posa Elizabeta dëgjoi përshëndetjen e Marisë, i kërcoi foshnja në krahërorin e saj. Elizabeta u mbush me shpirtin shenjt dhe brohoriti me zet të lartë. Je më e bekuar se të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. Dhe nga pata fatin të vit të kun, nëna Zotit tim, ja se, posa zeri përshëndetje sate, arritin e vesh të mi. Foshnja prej hareje, kërceu në krahërorin tim. E lumja ti që besove, se do të plotësohet çka që të thënë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me hare, i brorit hyjit shërbusit im, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorin e vetë të përvojt, qese që tani të gjitha breznit do të me quajnë të lumtur. Fjala e Zotit.